Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Do ngeleni pa fjalë. Çaji nga lëkurat e qepës trajton këto tre probleme. Lëkurat e qepës fuqizojnë aftësinë veçëruese të trupit, madje mund të mbrojnë edhe nga disa forma të sëmundjeve të rënda. Ajo përmban fibër të tërheqshme dhe flavonoide që promovojnë elasticitetin e lëkurës dhe i urdhërojnë një paraqitje më të re dhe pa akne. Kërkimet konfirmojnë se shtresa jashtme e qepës është shumë e pasur me flavonoide dhe quercetin, dy flavonoide të rëndësishëm dhe antioksidant që luftojnë inflamacionin. Quercetina lufton radikalet e lira dhe inflamacionin. Ajo ul stresin oksidues që shkaktohet nga sëmundja si arteriosklerozat, sëmundit të zemrës, infeksionet të prostatës, ulqër në stomak, diabet dhe probleme me syrin. Lëkura e qepës funksionon edhe kundra alergjive, astmes dhe sëmundjeve të tyre. Çaji lëkurave të qepës ndihmon gjithashtu në alkalizimin e pashit të sistemi tretës dhe pastrimin e zorës së trash. Shkencëtarët po studiojnë se quercetina ndihmon në uljen e kolesteroli dhe tensionit, por edhe në uljen e inflamacionit. Për më tepër, ata besojnë se lëkura e qepës përmirëson rritjen e muskujve, parandalon disa sëmundje të rënda dhe parandalon gjithashtu depresionin. Lëkura në ngjyrë kafe në shtresën e jashtme të qepës përmban shumë fibër, flavonoide dhe element të rëndësishëm për organizmin tuaj. Ndaj duhet të jetë pjesë përbërëse e recetave tuaja të përgjithshme për të marrë përfitimet e tyre unike. Lëkura e qepës ka aftësi mjaft të mirë për shëndetin tuaj. Quercetina te lëkura e qepës ul tensionin dhe parandalon bllokimin e arterieve. Ngrënia e qepës ul rrezikun e sëmundjeve në zemër, problemeve të zorrës së trash, mbipeshës, diabetit, problemeve gastrointestinale. Gjithashtu lëkura e qepës lufton qelizat e dëmshme të trupit, mykun, bakterjet dhe shërben gjithashtu si një antioksidant i cili lufton një sër problemesh. Por si të përdorni lëkurën e qepës në formë çaji? Lëkurën e qepës mund ta përdorni në forma të ndryshme, por ajo më e mira është edhe në formën e çajit. Receta përdoret në këtë mënyrë: qëroni qepën dhe lëkurën e vendosni në një kavanoz, e mbushni me ujë dhe lini kavanozin në frigorifer për 12 orë. Kështu, lëkura do të lëshojë të gjithë aftësinë e saj në ujë dhe do ta merrni atë si një ndihmë mjaft të mirë në dobi të trupit dhe shëndetit tuaj. Gjithashtu, lëkura do të lëshojë ushqyesit në ujë, e kulloni lëngun dhe shtoni mjaltin. Pijeni këtë përpara se të shkoni për të fjetur. Kështu, përfitimet kryesore që do të merrni nga lëkura e qepës do të jenë vërtet të larta në dobi të shëndetit tuaj. Qepa është pjesë e tavolinave dhe gatimeve të shëndetshme të çdo stine. Gjithashtu ushqimet që ajo ofron do të jenë të larmishme me vlera të larta. Pavarësisht se ajo na bën të qajm, aroma e saj cilësohet si një nga produktet më të mira në dobi të shëndetit, por edhe lëkura e saj do të ofrojë shumë përfitime. Zakonisht lëkurën e qepës e hedhim në plera duke e ditur se po humbasim shumë nga vlerat kryesore të saj. Si pas Brightside, do të rendisim disa nga përfitimet kryesore që do të merrni nga përdorimi lëkurave të qepës. Çaji i lëkurës së qepës ndihmon uljen e problemeve të kolesterolit dhe presionit të lartë të gjakut, duke ju ndihmuar gjithashtu në stabilizimin e niveleve të tyre. Vitamina C e pranishme të qepa ndihmon ushqyesit e lëkurës dhe buzëve tuaja. Çaji i lëkurave të qepës ndihmon uljen e kolesterolit LDL dhe presionit të gjakut. Ajo lufton alergjinë dhe drejton depresionin. Por si të përgatisni çajin e lëkurave të qepës? Qëroni qep dhe lëkurën e vendosni gjithmonë në një kavanoz. E mbushni me ujë dhe lini kavanozin në frigorifer. Në këtë mënyrë lëkura do të lëshojë ushqyesit e saj dhe do të merrni përfitimet unike në dobi të shëndetit dhe të lëkurës suaj. Lëkura e qepës lufton efektet e dëmshme të trupit, madje mlehtëson problemet të mykut dhe sjell rezultate konkrete pozitive në dobi të shëndetit tuaj. Aplikimi i saj në mënyrë të vazhdueshme në recetat të ushqimore mund të ndihmojë gjithashtu edhe kundër problemeve të tjera të trupit, duke rritur aftësinë e saj.
Quercetinat e lëkurat e qepës do të ulë edhe stresin oksiduar që shkakton edhe sëmundje të ndryshme, siç është arterioskleroza, sëmundje të zemrës, infeksione të prostatës, ulçrat të stomakut dhe probleme të syrit. Lëkurat e qepës funksionojnë edhe kundër astmës dhe simptomave të saj. Qepa dhe lëkura e saj janë të pasura me vitamina, minerale, antioksidant dhe ushqyes jetik si vitamina C, vitamina A dhe vitamina E, të cilat janë shumë të rëndësishme në mbrojtjen e lëkurës. Komponentët si quercetin që gjenden të qepa ndihmojnë në luftimin e dëmeve të radikaleve të lira, duke vënuar kështu dhe plakjen. Çaji i lëkurave të qepës ndihmon në uljen e inflamacioneve dhe parandalimin e çrregullimeve të ndryshme të trupit. Kështu që nëse doni përfitime të larmishme për shëndetin tuaj, shtoni qepën në dietën tuaj, duke ditur edhe përfitimet unike që do të marrë shëndeti juaj në mënyrë të përgjithshme. Qepa dhe hudhra janë elementët kryesorë të kuzhinave, dhe si të tillë duhet të jenë pjesë prezente të dietave tuaj në mënyrë natyrale për të marrë përfitimet të tyre unike dhe për të parandaluar gjithashtu një sër komplikacionesh. Qepët jo vetëm për aromën e saj të shkëlqyer, por gjithashtu janë të shëndetshme. Në këtë video do të tregoj më disa nga përfitimet që merr trupi juaj nga konsumi i qepës në mënyrë të vazhdueshme, sipas ekspertëve të Healthline. Qepa është një nga produktet më të mira për organizmin dhe si e tillë mund të rrisë vlerat e trupit dhe të parandalojë gjithashtu dhe komplikacionet. Nëse preferoni të mos mendoni për bakteriet, atëherë shtoni qepën në dietën tuaj. Ne gjithashtu kemi një sasi të madhe të bakterieve që jetojnë brenda trupit tonë duke na mbajtur të shëndetshëm. Qepët përmbajnë fiber probiotike të cilat janë të mira për zorët. Ato mbajnë të shëndetshme florën e zorëve dhe rregullojnë nivelin e bakterieve. Qepët përmbajnë gjithashtu një substancë që stimulon edhe elementët bakterial duke shtypur bakteriet e dëmtuara që dëmtojnë edhe zorët tuaja. Qepët do të ofrojnë përfitime të larmishme edhe për shëndetin tuaj të zemrës. Ka pasur disa studime mbi efektet e qepës në qarkullimin e gjakut tuaj. Këto studime kanë treguar se konsumi i qepës rregullon rrezikun e mpiksjes së gjakut. Përveç kësaj, pa dyshim që nuk ka kolesterol në qepë, por ato shtojnë shumë aromën. Pra është shumë më mirë që të shtoni qepën në ushqimet tuaja se sa pak kripë shtesë për shembull. Qepa gjithashtu mund të ofrojë mbrojtje më të mirë për presionin e gjakut dhe stabilizimin e niveleve të tij, duke ju sjellë edhe përfitime të mëdha për shëndetin e zemrës. Qepa është një nga produktet më ushqyese në dietën perëndimore, gjithashtu ajo është e pasur me antioksidantë që do të rrisin performancat e trupit tuaj. Studimet kanë treguar se nivelet e sheqerit në gjak do të mbahen nën kontroll nëse përfshini qepën në dietën tuaj. Squfuri që gjenden te qepa ndihmon në prodhimin e insulinës që të rritet, gjë që ul nivelin e sheqerit duke mundësuar një mbrojtje më të mirë efektive për trupin. Sigurisht që kjo nuk mund të shërbejë gjithashtu si një alternativë për të zvendësuar medikamentet, por është një mundësi e mirë për t'i ardhur në ndihmë trupit në rast se keni edhe probleme të sheqerit të lartë në gjak. Sigurohuni që qepën ta keni pjesë të dietave tuaja, duke ditur edhe përfitimet e larmishme që do të ofrojë ajo. Ekspertët thonë se konsumi i qepës është i pasur me antioksidantë dhe vitamina, duke shmangur kështu degenerimin e kërcëve dhe riparimin e shëndetit të kockave. Gjithashtu, fala antioksidantëve që i pambron edhe shëndetin e kyçeve, nyjeve dhe shmang dëmtimet e tepruara të tyre. Medikamentet që përdoren edhe të personat që vuajnë nga artriti shpesh ankohen për problemet e tyre të stomakut. Madje ekspertët tregojnë se përfshirja e qepës në dietën tuaj do të jetë një ndihmë praktike me shumë përfitime në dobi të shëndetit tuaj. Qepa është një produkt shumë i mirë edhe kundër infeksioneve dhe përmirësimin e mbrojtjes së trupit. Qepa është e pasur me shumë antioksidant, të cilët ndihmojnë në mbrojtjen e organizmit tuaj dhe parandalojnë edhe krijimin e radikaleve të lira në trup. Ndaj sigurohuni të keni qepën në dietën tuaj duke rritur kështu edhe përfitimet e saj unike në dobi të shëndetit tuaj të përgjithshëm. Vëmendje, informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësoj, të mos se zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet,
ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen edhe miqtë e tuaj.